Mirë, jemi rikthyer ditët e fundit, sidomos në reagimet në përrjetet sociale, është bërë viral ai i Gjeni Karajt dhe i Aleancës LGBT, sa i takon dy politikanëve, Adriatik Lapajt dhe Pano Sokos, kolegu të Shabanit, lidhur me, sipas Gjenit dhe Aleancës LGBT, nisma thurje pretendon se po i the bashkisë thot ajo që je homoseksual, fap të jep kredit të butë për strehim. Cila është e vërteta, cili është ligji dhe cili është qëndrimi i nismës turje? Shabani. Atë, ka një shfokusim nga debati. Qëndrimi im si këshilltar bashkiak. Ka pas të bëjë me mënyrën se si u morën vendimet e mbledhjes fundit. Pra, rregullorja e këshillit bashkiak e detyron që çdo vendim të duhet diskutohet, ne mund të vimë me propozime, të debatohet dhe pasaj të votohet. Aty mikrofonat nuk punonin, se u prishën në një moment. Këta të PD-s dhe të LSI-s Duarte Okistin bënin zhurmë, pala tjetër kalon të vendime dhe aty sumove shazje. Duke u shkel procedura, ato ligjërisht janë vendimet nul. Kjo është pjesa e parë dhe unë këtu më ngrej dhe një shqetësim tjetër. Kam kontroluar vetëm në Dumën Ruse dhe në Korene e Veriut, që Asambleja Supreme, nuk lejohet celulari në një asamble. Ne si këshilltarë në Këshillin Bashkiak Tiranë, sepse këta nga që Basha iku nga Këshillet Bashkiak, këta kishin gjithë numrat, kanë votuar një rregullore ku nuk lejohet as ju si media të hyni në Këshillin Bashkiak, as qytetari do duhet bëjë një aplikim përpara të jetë për të qenë prezant në Këshillin Bashkiak. Ne nuk është se kemi akses siç ndjekim sanat plenare. Jo, jo, zero, zero, nuk keni akses. Vetëm faqja e internetit që vendos pastaj kryesia e Këshillit se sa jepet si. Ka video për para pak javësh. Sa jepet si jepet, hiqet kamera, ndërpritet, prishet mikrofoni. Okay. Dhe e fundit nuk lejohet celulari. Pra nëse unë si këshilltar nxjerr celularin për të filmuar çfarë po diskutohet në Këshillin Bashkiak të Tiranës, penalizohet dhe përjashtohesh nga mbledhja. Pra, kjo është pjesa e parë. Do të thosh një autokraci totale që unë nuk e pres nga socialistët e ri. So unë pres se këta të jenë më demokratik se sa Rama me Berishën. Pjesa e dytë pasaj për ty në përmbajtje, një nga temat ku unë kam debatuar goxha në komisionet e Këshillit, ka të bëjë me pikëzimin për skemën e kredive. Çfarë ndodh aty? Problemi kryesor që un kam është që e kuptoj, skema është për të stimuluar familjet e reja. Merr 7 pikë nëse je 40 vjeç e poshtë si aplikant. Edhe këtë e kuptoj. Për çfarë arsye duhet që të marrë 7 pikë vetëm nëse anëtarët e tjerë të familjes të gjithë duhet të jenë në 40 vjeç? Dhe unë ja solla në vëmendje për të thënë shikoj se ka një lapsus këtu, sepse po ndodhi kjo, ti kush, i njëjti çift, nën 40 vjeç, të ri, me të gjitha kriteret, kanë një print ngarkim. Këtyre ju iqen me njëherë 7 pikë, pra pse do i penalizojmë ne të rinjt, të cilët duan të jetojnë me prindit e tyre? Ja le zotit Hodaj, ta sqaroj këtë, sepse unë nende nuk e kam marrë vesh, kush është agenda këtu. Sqaroj të dyja. Ku u ke shkuptua edhe komuniteti LGBT? A ju pasaj është një tem tjetër që në fakt është më e komplikuar. Dhe pra të foli për jashtë, po. Fola dhe deklaratën. Do ta sjerroj atë. Po e di më ka pa deklaratën, besoj kanë pa. Atë ta sjerroj, nuk e di çka ke parti. Atë që fole për para bashkisë. Çfarë thash? Se që bashkia detyron të gjithë qytetarët që deklarojnë preferencë seksuale. Po. Po. Po gënjej? Jo, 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 jo detyron, jo detyron, vetëm ndryshon fjalën. Po detyron, më thënë. Stimulon, pra nëse ti që deklaron preferencë, nëse deklaron preferencë seksuale, që unë mendoj që është e gabuar. Se kemi më shumë minuta besoj. Është e gabuar si praktikë. Po, apo sa kohë bën debatin me Zot Shabani Kim, me minuta të gjithë të dëgjojmë të dyve. Patjetër. I kemi shumë çështje dhe kam mundësi të debatojmë sa atje dhe një me formë. Ja pra ja. Do vi unë atje. Sa i përket pretendimit. Do ta drejtoj unë. Për sa i përket pretendimit për përmbledhje këshilli ka një seri prap gjëra të pasakta këtu që thuat. Ka një procedurë mbledhja këshillit si çdo organ kolegjal. Pra, hapet mbledhja, kontrollohet ka quorum apo jo, miratohet rendi ditës dhe i jepet fjala propozuesit të vendimeve. Dakor. Që propozuesi është gjithmonë në 99% të rasteve është gjithmonë Bashkia e Tiranës, është ekzekutivi, kryetari i bashkisë. Tashi, taktika që ndiqet së fundmi nga opozita, nuk po përzihet zotin Shabanin te kjo pjesë, është që në momentin që propozuesi nis të flasë, mundohen të ndërpresin mbledhjen, të treqin vëmendjen, duket mendojnë që është edhe mënyra më e mirë. Mos jetë parlamenti funksional i juaj. Funksional. Dhe kjo ndodhi edhe në mbledhjen e fundit që referohet zoti Shabani. Në mbledhjen e fundit filluan për plasjet e tavolina, u shkulën mikrofonat, mikrofonat i shkuli opozita. Nuk po i referohem juve që mos kam lidhje unë me. Mos më keq interpretosh prapë. Dakor, ai po të diferencon nga. Shkulën mikrofonat, ishte i pamundur zhvillimi i seancës normale, u detyruam të kalonin vendimet që qytetarët presin për nesh. Dhe kishim shumë vendime të rëndësishme atë ditë. Kishim ndihmën ekonomike, kishim bonusin e qiras, kishim subvencionimin e interesave për kredit, kishim strehimin social, kishim një seri vendime që
praktikisht komuniteti varet nga ne, muaj për muaj që ne miratojmë këto vendime. Dhe në kushtet kur mbledhja nuk mund zhvillohej normalisht, ne s'kishim si të vazhdonim dhe të bënim atë zallamahi që dëshironte opozita ta bënte. Për sa i përket aksesit media, po të kishin përzon ata, ata që bënin shumë vazhdonin me tërë. Uftuan, uftuan 10 herë. Si uftuan për detyra juaj? Uftuan që po si ta zbrazin me fortë sa. Po padyshim ndërprer mbledhjen, siç e ke në rregullore. Në rregullore e ke që ta zbrazin me fortë, kjo është zgjidhja. Po, padyshim, çdo njeri që shkel rregullat, kjo është zgjidhja. Po ajo zgjidhje. Ne tekosh janë që në rast se do ndodhi kjo gjë do thuhet. Po do thonë u dhunu opozita. Tani jo, nuk kanë vetëm dhunu njëri. E para një u provokuan. Për sa i përket, për sa i përket. Unë kërkova që të bëj një kërkesë që të diskutonte kryetari i bashkisë, të diskutonte çfarë masash ka marrë për përmbytjet. Ta mbaroj unë të mbaroj se folë dhe dy. Po nuk është vërtet kjo. Të dyja. Sepse unë bëra kërkesën, ne këshilltarët duhet të ndonjë njëri. Vetëm mos kalojmë nga njëra temë tjetër. Për sa i përket aksesit mediave, do të thënë, salla për sa i përket publikut, mbledhjet janë të hapura. Po për sa i përket pjesëmarrjes persona të tjerë, keni parasysh jemi 61 këshilltar plus stafin e sekretarisë dhe salla është goxha e vogël që mund të ketë akses. Sepse nuk e lejohet telefoni. E para, e dyta, media ka thënë se çdo mbledhje, besoj se çdo mbledhje normale nuk është media. Nuk është e mundur që të përdoret telefoni për të filmuar kolegët apo për të filmuar vetë apo për të transmetuar live. Nga ana tjetër keni gjithë mbledhjet që transmetohen live nga Bashkia e Tiranës, që kush është interesuar tek faqja ka mundësi të shtatë ditë mbledhje. Të dalë tjetra? Mos i ketë një sekondë. Dalë të tema. Dalë të tema. S'do zinim hallet e parlamentit bashkjak. Kjo kredi bua më shumë të mere me temë. Kjo kredi në but, pra. Bashkia e Tiranës, është Bashkia e Tiranës, pa këshillë bashkjak e Tiranës. E një ta sal ka qënë, ku ishte media. Jam për kredi të buta. Dakor, kalim ke kredi të buta. Kjo që ka pasur me kë për çfarë? Për prindrit. Ma shpjego pak. Kjo është një absurditet komplet. Tash, e para punës thuhet Bashkia e Kreditit të Buta, Bashkia e Kreditit bin dakord për një gjë. Bashkia nuk jep kredit buta. Bashkia subvencionon interesa mbi kredit. Po. Kjo e përcakton ligji. Dhe për të bërë të mundur, ne kemi gati 1.200 kuota çdo vit që mund të subvencionojmë këto lloj interesash. Pra janë 1.200 qytetarë që përfitojnë, 1.200 familje. Dhe për të bërë të mundur ka edhe një sistem pikëzimi. Dakord. Dhe në pikëzim, zotërinjve ju pas ka bërë përshtypje që pjesëtarë të komuniteteve vulnerabël. Prindrit, ka përshtypje për prindrit. Ta shpjegoj edhe për prindrit. Kjo e komuniteti të LGBT ishte. Ma shpjegoj. Ta shpjegoj për prindrit për para. Pensionistët e prindrit. Të lutem, sqarojmë mirë pjesën e statusit që lexova të Xhenit, pastaj shkojmë tek ajo e prindërve. Ktu kategoria, ka shumë kategori vulnerabël. Dhe pse kapen me një kategori kur ka të tjera, ka edhe persona me aftësi të kufizuar, edhe ata që kanë statusin e jetimit, edhe ata që përkasin komuniteteve etnike të caktuar, është edhe komuniteti LGBTI, është i përparashikuar si kategori vulnerabël. Dhe që normalisht po më kanë gjithë të drejtën që të përfitojnë edhe ata nga subvencionimet, si çdo qytetar tjetër, si çdo kategori tjetër. Po pra, është kjo pak nxitse. Cila është nxitse? Pra, në mënyrë që të deklarosh një gjë të rreme, në mënyrë që dyta, të përfitosh. E dyta të lutet, jo, e dyta është një kërkes ligjore. Pra, Bashkia e Tiranës, edhe kur përcakton kategoritë vulnerabël, okay, apo kategoritë mbi të cilat bëhet vlerësimi dhe pikëzimi, nuk i shpik nga mendja vetë. Ka një ligj për strimin social. Jo, jo, se kategoria ka një kategoria për çon pensionist është aty, po i kanë vënë 0 pikë këta. Ja, pra, ja ky është gabimi tjetër që s'ka përbërë. Pikëzimi, pra, pikëzimi, kush është më i pari? Vetë zotëritet në gjojë dhe zonja. Ke qenë ti që ke propozuar vetë në komision që pensionistët mos kishin 0 pikë? Po, kam qenë. Edhe e di që te vendimi final është marrë parasysh vend po, propozimi juaj. Po, pse thuat 0 pikë? Jo, atëherë një sekondë. Po trajtohen pra. Çfarë kishit sjell ju pra? Po mirë, vetë. Tashi, thelbi është këtu. Po shtitë propozosh, shtitë miratosh. Propozova që të hiqen, të mos penalizohen fëmijët që jetojnë me prindin. A më kuptove? Sepse jo, dal çfarë kuptova? Po the 0 pikë për pensionistët, ne kujtë vetë propozove, ne miratuam propozimin tonë. Atë sollot ju. Ne propozuam miratimin tonë. Në komision. Dhe ti për jashtë thuaj hipet 0 pikë. Jo, jo, jo. Ç'a kush tha? Nuk ka lidh, nuk u mora më atë pjesën, por ti the që kriteret na i vendos ligji, kriteret vendos ligji, pikat i vendosim ne si bashki. Tani, ke pikën, ke pikën. Kush problemi me komunitetin LGBT? E para ata nuk do përfitojnë dot aty sepse që aplikosh do duhet të jesh një çift i martuar që ligji i pengon. Problemi që kam unë me këtë pjesë është që bashkia pra është nul pak a shumë si vendi. Për shkak të nëse nuk ka rasti, i kthem. Problemi që kam unë me këtë pjesë është që bashkia do mbajë një database të preferencave seksuale të qytetarëve të vet, e cila me një shtet si ky mund të binë dorë të ati që do vi më mbrapa, të një njëri që e sulmon, e tjere, e tjere, dhe vetë të komunitet e ekspozon ndaj kërcenimeve tjera. Ky është një diskutim komplet periferik në këshill, nuk ishte ky shqetësimi. Unë, shqetësimi im ishte, shqetësimi im ishte, shqetësimi im ishte, ta dish të pjesë. Mënyra se si e niset atë diskutim ditën e mbledhjes dhe më mbrapa ishte të mëshme ajo, është gati fashistë. Është regjistruar dhe mund ta verifikojmë. I qëndron? Çka kam thënë po padyshim ose un, shiko, opinionet që un kam
i kam thënë që 2011, që në 2011. Po është reflektimin ti? Kam diskutuar, kam qenë kundër që shteti të pyesit, që shteti të pyesit të marri, të pyesin njerëzit çfarë feje e ke. Unë mendoj që këto do të jenë gjëra të ndara. Pra janë çështje të thellësisht private. Dhe shteti nuk ka pse të mbajë database të këtyre. Asnjë nuk detyron të deklarojmë. Tani unë dua të kuptoj këtë punë e prindërve. Nuk arrit ta kuptoj ende uzura në komision. Të dëgjoj pa prindrit tani. Në këshill nuk pata mundësi sepse këta e votuan, pa unë zgjojë mas gjë aty, por duhet të kuptoj kush është arsyetimi i pas. Kishin vendimin që ta. Pse duhet ta penalizojmë dikë që jeton me prindin? I heq 7 pikë më. I heq 7 pikë. Çfarë do të thonë i heq 7 pikë? Atë ta thënë. Ti je për prindrit. Ti, sepse ku më thuaj në një vend, te tabela e pikëzimit që ke një minus. Pika 4-6. Ti merr 7 pikë. Si u bën në bazë të çfarë apo pikëzimi? Ma shpjegoni pak këtë. E solën këta, pra, e solli administrata. Po miratua. Po. Në bazë debateve aty e kaluan në komision, e kanë maseroti. Tani ta shpjegojon se ndoshta zoti Hoda nuk e kupton. Jo, por jo. Me që the që nuk e kuptove ti as të pjesën e komuniteteve vulnerable, nuk e kupton çfarë. Ta shpjegojmë sipas variantit tuaj. Publiku, s'ka rëndsi. Nëse ti ke anëtarët e familjes, të gjithë janë nën 40 vjeç, ti merr 7 pikë, mbas debatit ti me çun 6 pikë. Pra merr 6 pikë. Nëse ti ke një familjar mbi 40 vjeç, prindi, dakord, që është ti këto 6 pikë nuk i ke, i merr vetëm ky që se ka prindin. Kush është logjika pas kësaj? Pra, kush është mesazhi që bashkia jep qytetarëve? Ja ta çoj Hodën, cili është. Dhe disha tha mua aty, e çam thënë këta qytetarët e PS-s. Po s'ka gjë ta le ta heqi prindin ai nga gjëra nga gjëra. Duhet me në çef prindin, po s'më turr me turr prindin. Këto marifetet e shisë, s'te ka thënë njeria edhe këtë se besoi. E ke minutat e takimit. Gabim po ta kanë. Zbardhi minuta. Gabim po ta kanë thënë. Shiko, logjika e të pikëzimit ose e kategorive që ndihmohen nisesh nga kushtet strehimi. Ka shtëpi, s'ka shtëpi. Ka shtëpi që po i shembet, e ka shumë të vogël në raport me metrat e banimit. Po ai sekond me shpjegoj logjikën tamam, në ndjekën se kështu. Kërcet deg ndeg ti dhe pastaj kështu si thash. Dhe ka kushtet e banimit fillimisht. Është një blok. Ku pikëzohet? Ka 25 pikë në totali, pikëzohet se cila vështirësi që mund të kesh. Pra, nëse s'ke shtëpi fare, kuptohet që do jesh më i privilegjuar apo do marrësh çik më shumë pikë se ai që ka një shtëpi të vogël. Apo ja, sa i të paktën ka një shtëpi. Te kushtet familjare dhe kushtet familjare janë nënat e vetma që kanë plotësisht dakord. Okay. Janë krye familjare që nuk kanë ndihmë tjetër, çiftet që janë shumë të reja dhe është normale që tendenca për të ndihmuar, për të filluar një jetë, vazhdon, duhet të orientohet tek ata. Se duhet të jenë të ndihmuar në këtë. Ajo është bonus kur gjithë anëtarët e familjes janë nën 40 vjeç, se stimulojnë familjet e reja. Po, më fal, familja e reja është prandaj me prindin. Është një jetë çift. Familjet e reja më. Është një jetë çift. Jo, pra, jo, po ti me gruan nën 40 vjeç, po ke prindin ngarkim. Se duhet të mos i marrësh 6 pikët. Të lutem, nën 40 vjeç presupozon që këto janë familjet e reja të sapo krijuar. Para ka shumë. Dhe të presupozohet që kanë më shumë nevojë për ndihmë këta se sa kur janë më shumë antar familje. Ai ka më shumë nevojë kur ka prindin ngarkim apo. Po jo, mund të kenë më shumë ka edhe më shumë nevojë. Ata të ardhurat janë tjetër. Edhe një herë, të ardhurat janë tjetër kriter. Po më do të shikojmë, do të shikojmë. Të ardhurat janë tjetër. Po pse ta përzë prindin? Zgjedhje politike ime apo. Edhe një herë, po prapë. Zgjedhje politike ime. Po atë po e thënë njerëzit unë që zgjedhja politike e këtyre është largoni prindrit nga fëmijët. Është i njëjti deduksion fantastik. Para si e lexon pak, para si njëjti, është i njëjti çift. Jam me Shabanin deri në pikën që pse duhet të ndihmojmë. Edhe kryetari i komisionit vet ishte çështje e kuptuar tek logjikën e lutur. Është çështje që ka kryesisht prindrit. Ska asnjë, po ska një prindër në 40, nuk pra prindrit gjithmonë bëjnë. Do doj këtë lloj skeme dhe këtë lloj kredi. Skemat, por unë kuptoj kur jep 40, kur jep pikë aty që është 40 vjeç e poshtë, se do stimulosh çiftet e reja. Këtë e kuptoj. Jam dakord me këtë. Tani pjesa tjetër. Antarët e familjes pse duhet të jenë gjithë nën 40? Pra pse duhet të di heqësh pikët aty? Nuk ja heq pa 6 pikë. Atëre, që ta shpjegojmë për njerëzit. Në total janë 100 pikë. Në total janë 100 pikë. Ai që ka prindrit me vete, i njëjti çift i ri, njëtën moshë, njëtat kritere, ai nuk i ka këto 6 pikë. Pra është 94 pikë. Tani kush është logjika që se kupton këtë? Tani ndoshta nuk do ta mbrosh. Po ti hallën te pikat? Po. Se mesazhi i bashkisë që i thot fëmijëve, ikni prit nga shtëpia. Tash edhe një se po të them prapë njëtin gjë. Ma thoj prapë. Po të them njëtin gjë. Do e lexosh shikat ligjin. Po më thua mua. Përstrimi social. E kam lexuar ligjin. Se kategorinë pse... e familjeve kur i ke anëtarë në 40 vjeç. Ne kanë lexuar ka bërë agjim. Nuk kanë ligj një kategori që të meriton të ndihmohet, më që meriton ndihmë që thotë edhe këta që kanë prindrit. Jo, jo, jo. Si ka pikëzimin e lart të Shabanit. Po kjo pra është nga, kjo është nga. Tani abuzimi është ky thotë. Pse nuk i jep një pikë atyre që kanë edhe prindin ngarkim? Dhe ne ndikoj që ligji ne na thotë ligji shumë qartë. Thotë 6 pikë thotë ligji. Familjet. Jo 6 pikë, jo.
6 pikë është vendimi jot, më burë. Vetë 0 pikë dhe e në regullë. 17 o 25 po deshe ty se ka malin të pikët. Ka malin të logika që po thua. Atere, kategoria e familjeve me antarë mbi 40 vjeç, nuk është kategoria mbrojtur të ligji që ne detyrohemi ta fikzojmë. Dhe ne bindemi kërkesës ligjit kur themi familje që kanë antarët në 40 vjeç. Sa pikë do t'i japim, është diskutim tjetër, pasaj është e prioriteti. A, është miratuar? Unë dhe kam qënë gjykatë administrative, pres të zbardin vendimet, sepse... Nuk i t'i gjova, the votat, sepse procedurë... Unë kam pa tjetër që i votuar. Nuk t'i gjova, do një t'ja u vendosë... Jo, nuk ka problem. Pa tjetër që i votuar. Nuk t'i gjova e fare. Kuptova, kuptova. Êshtë kategoria... Edhe kategoria që përmëndëm që parë... Edhe kategoria që përmëndëm që parë, LGBTI, është kategoria mbrojtur nga ligji. Ne i vëmë pikëzimin, si mbas asaj që gjykojmë politikisht që duhet ketë një kategori më pak ose më shumë pikë. Sa janë të vlerësuar? Me pikë? Shiko, unë mendoj... Jo, dy pikan, sa që ka dhe Komiteti Romë, tjerti, nuk isha një kundrështim me këtë. Për mendimin tim, ata të cilët kanë vuajtur diskriminimin, që janë rarur, që janë dhënuar, që janë dëbuar, dhe kemi raste tipike, këta duhet marrin prioritet. Kur bashkia vendosit në pozicionin që i merë gjithë qytetarët dhe i bëjnë një database me preferenca seksuale, kjo do t'i ekspozon të ata. I ekspozon ata. Një dhe dyta, një se të kludem, dhe dyta nuk mbështet ata antarë të cilët nuk duan të deklarohen. Pra në vënd që të mbështesi LGBTI-n, do mbështesi LGBTI-n që janë publik, pra që e pranojnë publikisht. Por kjo është një debat komplet periferik që nuk ka lidhje me të. Kemi bërë një hap para të diskutimi. Cilë është hapi para? Po pranojmë që nuk jemi kundra. Po s'kam qenë njërë kundrë. Jam kundra që ti të mbash databazën. Jam kundra që ti të kysh njerëzit. Jam kundra që ti të kesh një databazë për përmendës që nuk... E more vesh, po ti bësh diskutimet, ti bësh mbledhjet tamam, do ti marrësh vesh të pozicionet. Po ti bësh mbledhjet se qipë. Se jedhe... Ta braktim unë jo, si shdojnë e zotrote, do kështë pas unë jo, unë jo, unë jo. Kam të shpeshtu regullat, ka që ndryshme se kejtë. Edhe kur je atje? Nën kryetar, mos të fikësh mikrofonin Shabanit. Jo, s'ka ndonjë. Dhe kolegët apo ka ndonjë. S'ta i fjalë fare, jo të fik mikrofonin. Jo, seriozisht? Po, kam bërë komision, kam bërë kërkesë për komision, prapë kanë rrëzuar. Atëherë do ta rregullojmë një herë në muaj, do vish të flasësh me unë përballë votave të Shabanit. Ja, u zi. Kush është normal? Nuk e fik mikrofonin. Ta themi atë që është, domethënë gjithë tentativat për të ndërprer atë që është procedura normale, sidomos në fillim se e thash. Opozita bën çmos të ndërpresin ndjenjën dhe të duket në momentin që zakonisht flet propozuesi, që është kryetari i bashkisë. Po thua gjithmonë. Në atë moment duan të marrin vizibilitet, se me zhduket nuk e kanë hallin të kajo që di diskutohet, e kanë hallin kush do t'i shojnë nga televizorën nga shpia, dhe me zhduket për ata, më flasë për ju, metri i gjykimit që e ka kush është më agresiv, se musaroni këtë zjedhje vëndet lisa në komision s'ka media, unë debatoj në komision, dhe zoti Oda e mund t'a konfirmoj, unë debatoj në komision në njësoj, sepse unë besoj, unë besoj të gjera që të nuk e bëj për televizor. Diskutojmë për këtë çështje se nuk mund të bëjmë këtë. Ja, Samir, ja, po tani. Lutem. Faleminderit shumë. Edhe për dy çështje në fakt që ishin shumë të rëndësishme.